U tha, u fol për naftën. U fol për naftën dhe u tha gjithçka, por jo e vërteta. Vajti vërdallë e vërdallë e vërdallë, por të vërtetën nuk e tha. Nuk e dini ju se cili është oligarku që kontrollon tregun e naftës në Shqipëri? Pse nuk ia përmendni emrin? Pse nuk flisni troç? Kush është importuesi i vetëm i naftës në Shqipëri? Si e ka emrin? E dini emrin apo jo? S'e di. Është Kastrati, Shefqet Kastrati. Ia di emrin? Pse nuk u thua shqiptarëve të vërtetën? Pse s'vjen këtu dhe u thua të vërtetën, por na thua ka një oligarki që të kontrollon tregun e naftës? Tregu i naftës kontrollohet nga një njeri i vetëm, që ju nuk guxoni t'i përmendni emrin, që është Kastrati. Është i vetmi që importon naftën në Shqipëri. Po ju s'keni kurajo, ju dini vetëm të gënjeni. Ju dini vetëm të gënjeni. Dhe u përgënjeshtroi, u nxori bllof dhe ministrja e Energjisë në Kosovë. E dëgjuat? E dëgjuat? Mos fol për vogëlsi ti, aman. E dëgjuat çfarë tha? Importojmë naftën. Dëgjojeni, se është me video. Është me video, është me video, dëgjojeni. Ministrja e Energjetikës tha shprehimisht: Kosova importon naftën nga Greqia, nga Maqedonia dhe nga Shqipëria. Nga Greqia dhe nga Maqedonia, çmimi i naftës që importojmë është pothuajse njësoj, nga Shqipëria është 12 cent më i lartë, 12 a 13, një gjë e tillë. 12 cent më i lartë. Pse tha? E thotë ajo pse? Sepse në Shqipëri ka një monopol dhe importohet nga një njeri i vetëm, që e ka emrin Kastrati. E ka emrin Kastrati. S'the asgjë, si gjithmonë. Nuk the asgjë. Broçkulla kot. Ka një grup tregtarësh që bllokojnë tregun dhe kontrollojnë. Jo, mor jo, ka një njeri të vetëm. Një njeri që kontrollon tregun. Tani, Lutem, mos ndërhyni, mbaroni. Po s'ka, mos ndërhy, mos ndërhy atij. Jo, jo, kjo thot mos i ndërhy atij. Kjo ta kuptosh. Jo mua, kjo thot mos i ndërhy atij, le të flasi ai. Tani pak rëndësi ka. Pak rëndësi ka. Po zoti Shehaj, Tani çështja është me ju nuk flas sepse ju nuk personalisht mendoj që nuk jeni serioze dhe më vjen keq, nuk as s'kam dëshirë të flas me ju. Pasi morët urdhër nga Taulant Balla për të përjashtuar 20 ditë, se ngrita këtu çështjen e pronës dhe protestat e banorëve të Rrjollit, nuk kam asnjë interes ju dëgjoj. Tani, Mirë, atëherë ju bëj thirrje të zbatoni rregulloren dhe të ruani etikën kur i drejtoheni kryetarit ose drejtuesit të seancës plenare. Kaq po ju kërkoj. Nuk po ju kërkoj fare të më respektoni mua si Klod. Zbatosh rregulloren dhe etikën. Kaq. Atëherë, unë zbatoj rregulloren dhe vendos se kë do respektoj. Përfaqësoj 50.000 votues, Jo, nuk e të cilët më kanë votuar të vi këtu e të flas në interes të qytetarëve shqiptar, dhe nëse nënkryetari e Kuvendit, në vend që të respektoj vullnetin e qytetarëve, i del në mbrojtje Taulant Ballës dhe oligarëve që Taulant Balla mbron në këtë Kuvend, nuk gëzon në asnjë mënyrë respektin tim. Faleminderit, tani dëshiroj të flas për atë që dua të flas. Nuk e vendosni ju, e vendos Kodi i Etikës dhe rregullorja e Kuvendit. Pikërisht. Nuk e vendosni ju. Jo, jo, respekti nuk e vendos rregullorja. Respekti është personal. Respekti është personal. Respekti është personal. Kam respekt për ju, aq sa kam për Taulant Ballën, për Edi Ramën, për Belinda Ballukun dhe shumë të tjerë. Kështu që bile bile për ju kam më pak, sepse të korruptuarit janë të korruptuar, janë hajdut, por ata që mbrojnë të korruptuarit janë akoma më keq. Kaq. Tani, çështja është, mos i gënjeni qytetarët, as me broçkulla gjoja këtu na paska një grup, një shoqatë të tregtarëve të karburantit që kontrollon tregun. Tregun e kontrollon një njeri i vetëm, të cilët e thash edhe si që është Kastrati, që është Kastrati, por sidoqoftë, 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 mund të ndërpres kohën të paktën, të rekuperoj kohën të paktën. Sidoqoftë, sidoqoftë, pavarësisht strategjisë tuaj për t'i gënjyer qytetarët edhe në këtë rast, sepse doni të bëni përgjegjës vetëm tregtarët e naftës, që kanë përgjegjësitë e tyre. Ne minimalisht, minimalisht, ashtu si Kosova, ashtu si Kosova, ashtu si Kosova dhe qytetarët kosovarë, kur e blejnë naftën nga Shqipëria, i paguajnë një ekstra fitim Kastratit prej 12 cent, këtë bëjnë gjithë shqiptarët, por jo vetëm tani, e bëjnë prej kohësh, që kur të paktën që kur keni ardhur ju në pushtet. Por sidoqoftë, çmimi i naftës në Shqipëri është shumë më i lartë dhe jo vetëm për efekt të monopolit të tregut të naftës, por të taksave. Nëse në Shqipëri qytetarët shqiptarë për çdo litër nafte që blejnë paguajnë 1 euro më shumë, 1 euro taksa, kudo në rajon paguajnë 50 cent, 60 cent, 65 cent. Këtu paguan 1 euro. Pse? Jemi vallë vendi më i pasur ne këtu? Jo, se do pasuroheni ju. Ju duhen paratë e qytetarëve shqiptarë, se si do pasuroheni? Të gjitha qeveritë e përgjegjshme në rajon dhe jo vetëm, në Greqi, në Itali, gjë e parë që kanë bërë, kanë ulur taksat mbi naftën. Gjë e parë, kurse ju është taksë, kanë ulur taksat. Taksat kanë ulur, Greqia ka ulur taksat mbi naftën, Italia ka ulur taksat mbi naftën. I vetmi vend që në vend që të uli taksat, merret me gënjeshtra, duke gënjyer qytetarët shqiptarë me borde transparence është Shqipëria. Është i vetmi vend në botë që gënjen qytetarët me bordin e transparencës. Nuk ka asnjë vend tjetër të botës. Më të zgjuarit, më gjenitë janë këtu. Të gjitha gjenitë janë mbledhur këtu në këtë parlament, kjo qeveri që shpik bordin e transparencës. Si është e mundur që s'e ka bërë dikush tjetër? Si është e mundur që vetëm juve ju pjell mendja gënjeshtrën e bordit të transparencës? Të gjithë venë ulin taksën. Kurse juve ju pjell mendja bordin e transparencës, se me bordin e transparencës, ngaqë pastaj ju themi të gjitha mediave që ju kontrolloni që ne po e bëjmë diçka, kjo qeveri nuk po rri pa bërë gjë, e zgjidhëm. Paratë nuk i prekëm, paratë mund t'i ndajmë me Belinda Ballukun, me AKSHI-n dhe kështu me radhë, por njerëzve u thamë që ne u kujdesëm për ta. U kujdesëm, po njerëzit nuk janë më këto gënjeshtra. Nuk janë më. Ky është mesazhi, ky është mesazhi i një qytetari që thotë: Jam student në Fakultetin e Drejtësisë, ku ne studiojmë për të drejtat tona, gjithashtu edhe për të marrë një profesion në të ardhmen, profesion të ndershëm, jo si profesioni juaj, kuptohet. Në rastin e rritjes së naftës, që është e tmerrshme, ndodh dhe reduktimi i linjave urbane. Unë marr çdo ditë urbanin e Kamzës, ndërkohë sot nga 20 urban që ka një lidhje ishin vetëm 10. Arsyeja është nafta. Arsyeja është nafta. Nga 20 nga 20 nga 20 linja nga 20 linja në 10 linja. Ju si gjithmonë s'merreni me thelbin, po s'ka gjë. Këto janë pamjet. Këto janë pamjet e urbanit. Lërini broçkulla dhe teatrin këtu dhe kujdesuni për njerëzit. Kujdesuni për njerëzit. Nga 20 në 10. Kujdesuni për njerëzit. Këtë duhet të bëni. Por ju në fakt keni halle të tjera. Keni një hall tjetër shumë të madh. Ju duhet të shmangni burgun, mos harroni. Keni burgun, sepse në këto 35 vjet mendonit se mund të vidhnit sa të donit dhe si të donit dhe nuk do u ndodhte asgjë. E harruat, keni kaluar 3 muaj të tmerrshëm, nuk dinit, nuk dinit ku ishit. Kur filluan, kur filluan t'ju arrestonin Belinda Ballukun, Veliajn, Kërçanajn, ju iku mendja, u shokuat, ju desh pak kohë për të marrë veten. Dhe pastaj ju detyroi Edi Rama të dilnit në gjitha televizionet dhe të bëheshit ekspertë të drejtësisë, ekspertë të mbrojtjes së drejtave të njeriut, sepse shokët tuaj në burg nuk po i trajtonin në mënyrën e duhur, po ju shkelnin të drejtat. Ju u kujtuat për Republikën e Prokurorëve, për mbipopullimin e burgjeve, mbi paraburgimet. Pse? Sepse duhet të mbronit, do të mbronit shokët tuaj që kishin përfunduar në burg. Ju në fakt po mbroni veten tuaj. Arritët deri aty sa nxorët një prej zëdhënësve tuaj jo zyrtar, nxorët. Batonin, Baton Haxhiun, i cili doli dhe tha që do mbyllet ambasada amerikane. Apo s'ju kujtohet? Do mbyllet në maj, do mbyllet ambasada amerikane. Nuk do ketë më ambasador në Republikën e Shqipërisë. Baton Haxhiu. SPAK-u do jetë vetëm. Shprehimisht, fjalë për fjalë. SPAK-u do jetë vetëm. Por çfarë ndodhi? Jo vetëm që ambasada amerikane nuk u mbyll, por tani kanë emëruar një ambasador, i cili është një gjeneral, është një gjeneral Taulant. Erdhi gjenerali Taulant. Nuk doli gënjeshtra juaj që do mbyllej ambasada, nuk do kishte më ambasador, SPAK-u do ishte vetëm. Sot që flasim, krerët e SPAK-ut janë në Washington, Taulant, sepse nuk ka mbaruar ajo histori, Taulant. Replikë zoti Braçe dhe zoti Balla. Natyrisht që në këtë sallë nuk janë kursyer kurrë njerëzit e turpshëm. Po të turpshëm, të turpshëm. Njerëz që të gjithë ata palaçot... Ja se do të përgjigjem unë. Do të përgjigjem kohën po munde. Kryetar, kohën po munde. Zoti Shehaj, ju lutem, mos ndërhyni dhe lejoni kolegun të flasë. Nuk ka rëndësi, s'jemi këtu për t'ju kthyer ju përgjigje sa herë ju teket. Ja, ja, po të përgjigjet, po të përgjigjet. Po të përgjigjet. Zoti Shehaj, e ke tamam, e ke fiks. Respektoni kolegët, respektoni kuvendin e Shqipërisë. Pra, pra po thosha që këtij kuvendi Zoti Shehaj, çfarë është ky standard? Cili është ky standard që doni të të tregoni? S'i kanë munguar kurrë njerëzit e turpshëm. Janë njerëz që kanë lindur këtu, kanë lindur këtu. Po edhe për të vdekur, vdesin jashtë këtij atdheu. Janë njerëz që kanë lindur këtu, po edhe për t'u varrosur, varrosen jashtë këtij vendi. Se s'e duan këtë vend, e urrejnë këtë vend. E urrejnë këtë vend, ose e kanë këtë vend thjesht dhe vetëm për të bërë para. Nuk e kanë këtë vend as për punëtorët, as për të drejtat e tyre, as për të ardhurat e tyre, as për tatimet, as për taksat, as për transparencën, për asnjë gjë. E kanë këtë vend thjesht dhe vetëm të bëjnë para, të bëjnë para, asgjë më shumë se kaq. Kjo që sapo dëgjova këtu është narrativa e jo një, po nja 6 a 7 tregtarëve që përbëjnë atë kartelin e tregut të hidrokarbureve. Dhe kur unë flisja këtu në këtë sallë, një herë, dy herë, tre herë, katër herë, pesë herë, 10 herë, 20 herë, një vit, dy vjet, tre vjet, pesë vjet, 10 vjet, këtu në këtë sallë, në këtë sallë, kur unë shkoja dhe i kapja me presh në dorë në Porto Romano duke vjedhur pa matës dhe duke ja, ja u vendosur pullën edhe atë plumçen mua atje që mos vidhnin më, zotrote, zotrote, ishe duke i bërë Lulit. E mban mend Lulin? Ha? Këtë punë bëje. Nuk bëje asgjë ti. Kjo është e para. E dyta, po ta përsëris edhe një herë tjetër. Modeli i tregut që është në Shqipëri është model është model që funksionon nga fillimi deri në fund si kartel. Nga depozita e deri tek pompa, deri tek pompa. Ti nuk ke kurajo ta thuash këtë. E di pse? Sepse ti je pjesa, ti je pjesa e asaj shoqatës dhe pjesa e narrativës së asaj shoqatës, nga e cila nuk Ta përfundojë fjalën, ju lutem. Je i njëjti soj. Je soji i parallinjve në këtë vend që duan të vendosin edhe më fort diktatin e tyre të parasë në këtë vend. Ky je ti. Faleminderit, zoti zoti Balla. Replikë zoti Balla, jepet menjëherë fjala për replikë. Ç'procedurë, çfarë procedure? Ju lutem mbani qetësi, dëgjojmë kolegun. Mbani qetësi të dëgjojmë kolegun. Respektoni kolegët. Zoti Braçe. Ju lutem, zoti Shehaj, zoti Braçe, ju lutem! Ju lutem, këto nuk janë, këto nuk janë diskutime për këtu. Ju lutem. Ju lutem, mos pengoni punimet. Erion, të lutem, mos ju Zoti Shehaj, zoti Shehaj. Zoti Shehaj, zoti Braçe. Ju lutem. Ju lutem të vijojmë punimet. Ju lutem të vijojmë punimet. Dy minuta pushim, Kryetar, sa të qetësohem. Nëse... Jo, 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 jo. Ju lutem të të vijojmë punimet. Vijojmë punimet. Vijojmë punimet. Zoti Braçe, ju lutem uluni, zoti Shehaj, mos provokoni, mos përdorni atë fjalor. Zoti Shehaj, mos përdorni atë fjalor dhe mos provokoni. Zoti Braçe, ju lutem uluni. Ja morë dhe... Zoti Shehaj, përdorni vazhdimisht një fjalor të papërshtatshëm, një standard të një të një standard për t'u harruar, për t'u harruar. Një standard, nëse më nëse më pyetët, skandaloz për këtë kuvend. Fyeni fyeni gjithë kuvendin e Shqipërisë, edhe gjithë shqiptarët me këtë fjalor që përdorni. Dakord? Se fuqia e fjalës nuk qëndron nuk qëndron te epitetet. Fuqia e fjalës qëndron te argumenti. Pse ia jepni të drejtën vetes ju të merrni peng parlamentin, të pengoni këdo koleg? Kush jeni ju? Ju nuk jeni një super deputet. Nuk je super deputet. Ju lutem uluni, mbani qetësi. Ju tërheq vëmendjen sipas Rregullores. Neni 64 Rregullores, ju tërheq vëmendjen. Erio, Erio. Ju tërheq vëmendjen. Po natyrisht. Po pengoni punimet. Po pengoni punimet. Nuk e përcaktoni ju kush është hajdut dhe kush është i ndershëm. Ju lutem. Thu keni argumentin në dorë, por nuk keni të drejtën të lëshoni këtu një batare fyerjesh, se nuk jeni ju as prokurori, as gjyqtari, as superdeputeti. Ju duhet të jeni një deputet si gjithë të tjerët dhe nëse pretendoni që jeni standardi i ri i politikës, ju lutem tregojeni këtë me vepra, edhe me me, me etikë këtu. Mos na ktheni shumë shumë vite mbrapsht. Zoti Balla, replika. Faleminderit, kryetar. Gënjeshtra i ka këmbët e shkurtra. Personi që krijon gjithmonë një zhurmë të pakuptimtë, që mendon që duke bërtitur dhe duke shkuar përtej çdo lloj norme parlamentare, erdhi këtu dhe tha që tregu i karburanteve në Shqipëri kontrollohet nga një subjekt. Shumë e thjeshtë në raportet që janë publike edhe në faqen e Ministrisë së Financave. Ky është tregu, një ndër tregët, tregjet më të diversifikuara në rajon, për shkak se këtu dalin një numër i konsiderueshëm operatorësh, 7 prej tyre kontrollojnë një pjesë të madhe dhe nja 60 të tjerë që kanë një pjesë më të vogël. The këtu që është një operator. Gënjeve, çohu këtu, merre këtë, lexoje dhe thuaj. Unë e di si e bën ti, se ti ti je një gjobaxhi i vogël. Ti je një gjobaxhi. Ti je një gjobaxhi. Ju turre, ju turre një biznesmeni. Zoti Balla, ju lutem jo, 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 fjalorin. nuk është, ju lutem. jo, jo, zoti kryetar. Zoti Balla, ju nuk lutem është fyerje. fjalorin. Kjo nuk është fyerje. Kjo është, kjo është siç ja bëre këtyre. U vodhe, u vodhe të dhënat e partisë, ua vodhe të dhënat e partisë, je je i dënuar, je i dënuar se i ke vjedhur Partisë Demokratike të dhënat e anëtarësisë. Ke raportin aty që i ke vjedhur Partisë Demokratike të dhënat e anëtarësisë dhe u çon dhe mesazhe në 2025 thoni mos votoni Partinë Demokratike dhe dhe këta që më bënin që u vinte keq shpirti për ty. Ndërkohë sa për ambasadorin Erik Wendt, ë generalin ë Erik Wendt, ë fakti që në 6 vende të Ballkanit Perëndimor, emërimi i parë nga Shtëpia e Bardhë vjen në Tiranë, dëshmon mbi të gjitha partneritetin e fortë mes Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Shqipërisë, vëmendjen e madhe të Shteteve Bashkuara Ta përfundojë. Dhe për këtë ne duhet të jemi krenarë. Mbaje mend, emërimi i parë pas zonjës në Athinë dhe emërimi i dytë është në Tiranë dhe ky është një mesazh shumë i mirë, ndërkohë që kërkon zëdhënësa të Partisë Socialiste, mos përmend njerëz që s'kanë asnjë lidhje me Partinë Socialiste. Kaq po ta them. Faleminderit. Fjalën.